Εκείνη! Βαζίν! Βαζίνι! Quanto ci sei? Vai. Ok. Traz gib. Nem plega, trazer milhares. Se da nuca é... Ei, mas as brar. Já, já, as mir. Ok. O që do më hedhi? Ja. Më duke të kuridhëm kërë ka prej flokësh? Ja. Oj, niso! Oj, oj. Më manë do të këmu? Oj, moj nënë që mu desh mua. Gjoki, të lutëm. U mërzite me mua ti.